Jo, përshëndetje, shqipet e mia, dhe mirë se erdhët te tre loja horror të shkurta. Mi tregu drejt, shqipe, përse s'kum pas në ide tjetër që çfarë loj me lujt, po hajt i gjeta tre loja të shkurta horror, edhe loja pa, shqipe, thirret Scarecrow, që ka të bëj me kësi farë grur, e jeni të e po, këto është kësi Scarecrow që i friksan sorrat. Me thonë që e vendosin ata t'jashtit edhe në Kosovë, e vendosin për mi friksu sorrat mos me i, e ta hongër gruin a kallamuqin e kështu me radhë. Qatë Scarecrowin unë që e ku maru, po thot javën e kalum nuk është të mi friksu sorrat. Ah, do me thonë, Scarecrowi nuk po mi frikson so... Po më ky? Jam shumë i sigur se e kum lon armën diku aty. Në barn, hajde t'i friksoj sorrat, po thot. A nonën e sorrave ja u kasha se këtë ju ini të ma ongër. E Zoti ju vraftë, qysh me hapë më këto? Par qani më ronë ky? Ubi? U ku? Okej, veç pak mos e kum lon. Çelsin brenda, që një letër. Unë jam të i një ata të marrë frym në mal. Një njeri me kapuq është të oborre. Unë e kum shty tavolinën drejt derës. Mirë po se s'kena pas ku tjetër me shku as një dhomë. Ti je tashmë i mbyllur këtu në shtallë, tu ndërtu diçka, vetëm na injoron neve. Veç pak, dikush më ka hi mu në shtallë këtu a çka? Duhet një qelës që shpo shihet për me mujt me hap këtë farë. Mara ky veni Po gjaj frikshëm. Au, që mërë qelësi? E to thojsha në kohën qelësi shqipe s'mujsha me po. Pak a ka po, au naj kush këtu ha? Qa mërë ky sen? A, për me blujt. Ku është arma? Se kam unë një armë qëtu. A, që? A, nonën. Na, ikni për këtë. Ikni. Ikni. U, as kam, asimo. Ah. Tjetra. Ah, eci njona. Tash qatë sorrën po thot. Vendose aty në Scarecrow, këtu. Veç pak, ku ke qaj e sorra që ka ra një pinaltit be? Duna që tu me vendos. Ah, që ku po s'ka ra? Ha. Hajde ta vendosmi këtu. Që që tu mrapa. Ah. Oh my God, bro. Ajde me mundi. To. Ajde o ti. Tani me mo vini ju këtu. E edhe ti. Na ka jetë edhe një e funit moment, fund shqipe se na kanë lull. Do që kjo që sonë e rrugë shama herët. Ha. Ke. Okej, boll për sa të përfundu po thot, ta vendosi armën ku u konë. Okej. Gjithçka është në rregull tash. Nesër është një ditë e re. Ua për me pushu. Ubi, qa po rrinë për ti kështu si çuditshëm, qa më ky për podrum? Okej, nesër një ditë e re, shqipe. Na foka re. Hajde. Sleeping. The Scarecrow është të prit, po thot. Alo duhet me rregullu këtë Scarecrowin, po thot. Të qa u bo? Të është mira? Po mirë e kum ndreq Scarecrowin. Më një njeri ku ka atje në shtallë. A për që ton ka thonë me armën, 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 armën. Merë më armën. A për që ton e ka pas fjallën a? E jo ti, për që ton e pas ka pas që thoj ke një njeri me kapuq. Ka do të me bomër tash? Ore, a me bomër tash? Bebush, bebush, qenush, qa po bon ti? A je mirë? Po kjo teta në kom lexu. Ka i njeri, po na bën naj sen mër, po duket si... A duhet na me punu? Naj sen me qitë, me shku te scarecrowi? Ka ka këto? Bardhi u ka prish, po thet. Ah, det bur. Krejt ta njeki mas pari ku është. Ja njeki hapat, pastaj... Aha, po më thot qipe me shku me njek qatë farë derrin e egër në mal. Po mërë ky. Okej, pasi ta nxojna qatë derrin e egër, ah, që? Edhe pi thëm Kur të mnjek me qënë në shtallë. Ej, ej, kne, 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 jo anena, jo anena. Ej. Po, do na me që të po shqipe, për me shku në shtallë ky. Të mrena po do me shti nuk e di qa do dosh me bo me tonë, po... A qojna drejt qështo. A që gardhi ani, ej. Nena. Qashto drejt. Nena. Ha, ec. Bravo. Nena në të mojt. Kaja. Edhe pak. Ha. O, o. O, ku e kum shtin qkrejtin. Tash po thot me prej këto. No! Oh my God, ej. Vjen keq. Po s'ka ika, ja? Oh, hell no. Oh, gjak. Mere këtë gjakin po thot edhe vendoset të scarecrowi këto. Oh. është ball për sot. Edhe që atje një letër qenka. Një dru. A muj me dal? Jo. Arsyeja pse pe bëjmë në qëto është për shkak se mi friksu shqipe ata. Sorrat, se po ma hajnë gruin, kit po mi hajnë. Për qatë shkak na jena të bon qëtë sen. Sleeping. Dita re. Ajde ta shem se çfarë ka sot për neve. O, ropt. What the flip, e thot mi ka shti. Sot po thot ko me shku ta ajo edhe ko me nxerr nga vorre. Kanë mërë ki me nxerr? Pak po s'po hapët dera mërë. Kjo po thot behind the house, mas shpis. Qëtu? Apo duhet me dal kënej? Thëm qysh me dal? A, mos duhet pi qëtu? Unë s'po kuptoj bro ky që aty e pat atë farë venin nuk po dele pi qënej po duhet me shku. E ku shke që aj burri bro me mas që pja bën me dorë që po më tregon aty ku shon aj mër vlla. Kjo zhduk pasha zotin. Okej që nejsë po muj me dal që shpo vërejat. E, mas shpis. Këtu? Mas shpis. Me gjithë varren. Bro, aty s'po bën sen qëtu. Tu s'po bën sen mër bro. Bro, a duhet me kapërcy? Jo. What? Bro, qansh më kështu? Që ta drunt. Amo... Bro, a drunt po duka mi marra. Se ma murë shipe mu njëherë mendja, thoshem që është ajo si e drun i thyer. Amo thash vetëm mos duhet me të e kalu, me ka përsy këtë farë ujin këto, po jo. Se që u po s'kan tash me nreq. Oh, bro, ma në fund. Se që duna me njek që të farë rrugën e... Që vetëm dikush pas ka hec kënej. Që varri. Kush qohet për këtu mërë vlla? Po? Po më ky? Po duke shumë e bukur. Sikur ditën kur të kum hup ty. Vendos se ato në scarecrow. O bro, ky ato po shkruan që i bjen gruën e vetë po s'ka myt ky a i ka dek kështu. Vet. O, ka s'po bojnë ka ky me këtë scarecrowin më vlla. Po ma mirë i kisha. Oh my God. Më shumë ma mirë. Tash ta vendosi shovelin qëtu edhe me pushu. Ky scarecrow shqipe nuk po më duket mu si scarecrow mu, po më duket si kur të bëhet njeri tamon kështu tash. Ta zëra. Më kanë qu nga gjumi mu, diçka nuk është në rregull. Para se me dal jashtë, dona me marrë një dritë, po thot. U, armën. Më duhet arma. Ata janë të ardhë. Kush më janë të ardhë? Oh, shit! Oh my God! Holy shit! Oh! Ah! Oh! Çka du të me bo mër? Po çka me ndryshu më rrugën, çka me ndryshu s'jam tu kuptu? Mos më thu që vdeka. Ajo. What? Oh, që te ky vend që e kum po aty shqipe. Pi largit shpis. Ja për mu furr, në mu varë këtu edhe një letër. Nuk është më baba. Çfarë do që është qatë shtëpi, është diçka këtë tjetër. Une kum këshyrë me mbajt vetën, a mos po muj mo. As nuk po kom qef me dhon naj shans me mu afru. Unë jam të e bo zgjidhjen e parë, para se me bo aj. është e vetmja rrugë që më ka jetë. Lutem Zot më fal. O, o. Me myt vetin, bro, po e kam më shpin une, edhe që të ndodhë kështu, dhe i na më në shpi, është ajo, mos jam që më jerëm, e s'ktheu në shpi, futja gjumë aty, a o qeni aty, oh, të fjetë qenë ka qeni. Mira shqipe, qeni o të fjetë. Ase që është qeni të fjetë, mira është puna. A, mërë scarecrow-in e nonës se, këti i ki fajat. Këti e ti bon shta sene. Ubi? Oh, ma ka myt dikush. Oh, jo, ata thit e egër ma kanë myt. Du na me shtin vërë ty. No, ma kanë myt qenin. Aj. A du na apet me marrë lopatën për naj gjo? Jo. A du na në qatë varën e njëjtë me qu? Kju, ku be ma kanë myt qenin shqipe. Unë e po thom, diçka ka ndodhë prom si lloj ondër. Ama ondër shumë e keqe, o bro. Njëherë më ka hup gruja, tash qeni i vetmuar në këtë mal të pushtuar. Oh. Tash më duhet veç me shku me marrë që ata kurthat, po thot edhe mi vendos be kurthat për mi myt ata derrat e mutit, po thot. Kurtha. A derrat e nonës e keq ata derr të egër shipe a kanë bo qëtë. Njeri me kapuq. Ka i mrena në shpi. Jo! Mos! Merë armën. Arm! No, ku arma? Find the traps in the hatch. Ha, qëtu. Bro, ka një dikush që të poshtë, që ai njeri me mos, ka një pasha krejt. Ha? Peskuka. O, familjen! O, nonën e mutit! O, vesh mos dzofsh, o, ti! Ka po bën që atje drit? Ton kjo? Ton mërë kjo? Oh my God, nuk e di qa janë këta. Amo, au, mos po më thot ku mi vendos më kur, tha se jam abit. Bro, më falni shive. Par budall jam. Unë e kum shku afër, po thom çon është kjo dritë. Okej, që to i kena vendos 1 2, a se tash ja u tregoj unë. Që to Këta janë për sot. Time to rest. Po inshallah s'm ka një brenda këtu. A ka kop nëj thij? Oh, njerin e ka kop. Qa mërë ky njeri? E, që mërë ti? A ti e ke bon krejt qëto, a? A, nuk u ka kone shqipe derë. Po ky që ky njeri ma po s'ka myt merre armën, po thot. E, pse be bro ma ke bon? Pse be bro? Pse be bro ma ke myt qenin tem? Mos ma ke myt edhe grun. Pa a pe shef se ti ke ron kurth, se ti e kon këtu tojnë prun teme. Po po. E po sta shtinja aty shqipe, ku bluhet mishi. Oh oh. Pick up the gun from the barn. Pick up the gun. Po në armën e kam. Vendose ato në të scarecrowi, po thot. Put him on the scarecrow. Put him? Po ku aj? Aha, qëtu mos do të me vendos. Edhe likurën e këtina. Ha, kaq për sot, po thot. A vendosi armën aty edhe shkët flen. Bro! Mos më thuj se që ky njeri, unë në fakt shqipe, jam ma horror të sa këta tjerët. Para mendoni unë jam të myt njerëz edhe kafshët shqipe, veç për mja vendos një scarecrow aty edhe mi friksu sorr ato, bro. Imagjino ti që çfarë të merë janë shkja. Oh, dita 7. Ja nisa me rituale në atash këto, a? Oh, ma ngullën edhe mu më duket. Opa, edhe mu ritual më boni dikush, po më nej kurth. Oh, ej, mo, oh, mi kanë lidh durët po të me ndjek. Po mo, në mër. Po kushini ju mër zoti ju vraft. Mër që shpi nalin zjarrat, një ka një, ej. Po pse mër mu mër punë në shpi teme mër jam. O, ja, kum ja ushtin në bëllë me këtë flakën me gjithë këtë shtak, po... Qenin ma keni mytë, më, ej. Ka janë të lutë, më këta kështu? E, e. O, të në kjo dritë. O, mas me, jam shtu po drita, ku shumë mër mas me, je? Dikush, o, far kryja i dreqit, ku shumë mas meje? Oh my God, dikush shumë mas meje i madh. Oh my God, oh bro, diçka shumë i madh mas meje o i shqipe dreqi. A kush leshin ke aj? Holy damn, çfarë loj shqipe. As nuk e kum prit që shtu mu konë shumë tepër interesant edhe e frikshme. Mirë, do me thonë shqipe tash na po shkojna me lojën e dytë. Loja e dytë shqipe të mija thirrët Po na përshëndesin atë shtati përshëndesim edhe na shqipe të mija. Ta bëha downloadet. Gloomy Valley, thirrët loja episodi i dytë. Kjo që qenë ka me epizoda, epizodi i parë qenë ka Office. Okej. Emri, veç pak ngjarje e vërtet, se ku të shkruan qështu shqipe ngjarje të vërteta. Emri jem është Mark. Pasi që kom diplomu pi kolegjit, pastaj kom shku në ushtri. Më pas shef më konë si polic. Një ide shumë e mirë konë. Në falenderim të babit, unë e ku mujt me janis punës. Shumë jam konë i gëzum. Mirë për se kom ditë se çka ka para meje. Çka po më pret për para. People in the dark. Ah, të me thonë unë jam polic. Oh, oh. Në shtator të në 10 shtator të vitit 1998 ky personi i ka myt 3 persona dhe dy tjerë. Në po thuat dy tjerë. Ju. Gati sa e kryta. U, një vrasës shumë i frikshëm po thot. Është hala e nxehtë kafja. Opa. Ej, jam unë Jesse. Do është ta vesh me ta kujtue për do punë. I kin tavolin që aty. Lutë ma mund është ti me u marrë me to. Okej, ajtë se e këshyri tash. Une vi mi marrë nesër që ata letra. I'm dead, bye. Okej. Shumë letra paska. Inshallah nuk harroj. I bëj ma vonë. Më thonë letra shqipe që shpevrej një të poli... O ba nonën e majmunit ka dul. Qka i të bo mërë? A je stupid? Unë friksove shumë. Shefi është të dosh me qu me një punë, po thot. Një vrasës u ka shfaq tash. Këtë viktimat janë gjithë në Radford. është një njeri të ardhë. Me ta dhonë një makinë ty edhe me shku atje. Do është me shku në Radford ti. Nëse kena i pyetje vetëm thum. E ku me shku në fix komunal atje? Nalo te një petrol, po thot edhe një coffee shop. Edhe merrim pytje njerëzit, okej? E nonën e bodallës e thot mi ka shti. Mbrom, po qatë dit, dikush më ka trokit te dera. Më shiku aty te dera dhe po është një njeri. Ndoko qaj u konë që ma ka lon makinën mu. Jam vesh edhe kum dal jashtë. A qaj ku kam duke që ma ka po ma jep makinën. A e pas ke kombinu? Shefja far kombinimi. Gjelbërt me gjelbërt. Ej, a je marrë këti, po. Maj, maj qelsat për ti. Shefi yt e ka marrë rent qëtë makinë prej meje. E, e ki po thot leasingin për 4 dit. Isha kon vesh të menu se ku e të shku ti me këtë makinë. I tham, s'të intereson ose më mi thonë me një punë. I tham, s'të intereson më për shka kushon ky me dit. Okej, bye. Okej. Ora 6 pas një kohë të ecë po thot në rrugës e poshtë më në fund po thot një petrol ky. Një vend shumë i bukur. Na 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 na. Opa, më shkujti Davey. Nuk e di kush është Davey. Po ta këshoj që më ka shkujt. Hello, unë i kom thonë hello, gati më rrinë atë gas stationi. Mos është Davey në Shqipë ndoshta qaj që kena uh, bashkë punë. A, që? Më rrinë atë petroli. O, oh, kusho që e makina që dul? Ndoshta askush, okej. Okay. A më ka shkojt apet? Okej, okay. Merri njerës në pytje, po thot. Pytja ata se mos kanë po naj gjon këtu pare, okej? Edhe kqyr vetë ti mëso diçka. Se unë kam shumë punë. Okej. Të marrë me në pytje tash njerëzit. Pina mas pari brenda. Ta marrë pytje që të burrin mos po di naj sen. Hello. A din se qa po ndodh në Radford? A je të shku ti që atje në Radford, a? Po. Nice. Jo, jo, sen, sen. I thëmë, qka ki, qka je në siklet? Unë e sem pik të vene, qka ki që je në siklet? Ma mirë po thotë e ki me nen këtu mos shka atje në Radford se i penduesh. Haj. A muj me ta dho një hint po thot. Gasolin, me sen për goma, naft. Pi thon 15 litër edhe 92 gasolin. 15 prej 92-ve. 10 euro, okej, merre. A je të shku në Radford? Po. Wow. Vetëm ditën e kalu me vllau jem, ka me vizitu mu. Ai punon si një sigurim, po thot në Radford atje, në pyll. Ai gjithmonë është më fol mu për punën e tij. Të qysh sikur para një jave, tre persona janë byt që atje në pyll. Edhe një sigurim prej kullës atje është zhduk. Policia S'un po mujnë me gjithë fort. Kjo që une jam i shqetsum. Ajt, goodbye. Goodbye, se unë e merrna me këtë punë. Shkoj në WC, po thet. Me shku në WC. Kjo as na del në kush që tu në WC tash. Po mër WC, ja? Dikush vetëm koka po thot WC, jem to janë një zhurmën. Qka je të dosht, a? Ik pi këtu. I tham edhe sa ki mu vënu. Uh, ik marr pi këtu po thot, ose ko me therë me thik. Po unë të bo mër bro aty, a unë shto ngër chipsa, a? Okej. Këtë të qes benzin po thot makinës. Kuku bro, ja ikse të thejri, po thëtë. Kur e vizatova qatë gas station po dha, ma dha një impression shumë të keq. Ata njerëz që i posh për të parë aty më kërcënuan. Edhe qaj një njeri shumë i çuditshëm ken aty në dyqan. Edhe u do shumë i shqetësum kur e pyeta unë se qysh me shku atje. Nashta ai din naj gjon për qëta njerëz se çka janë zhduk, nuk e di. Sa një ma i mirë, sa një ma i rëndësishëm se unë kom shku vetëm Radford edhe kom hongër një darkë aty me një kafe. Stafi ka qenë shumë i shoqënueshëm me mua. Kom dal jashtë edhe kom pas një uh, bisedë. Një bisedë që ka ma ka ndryshu jetën. Po ja, po s'ka nis shi me ra. Do na me hongër që donutin, po thot para se mu bo vonë. Dave edhe Jesse më shkrujtën. Okej, sa të mrrejnë në Radford, ko me të shkrujt. Duhet me të thirr, rej, urgjent është, po thot. E Jesse kush o? Unë e kom shpresu në ty e ti, më fal. Më kanë que një, me një puna, s'kam shumë kohë për mu marrë me dokumenta. Okej, e, ku? Në Radford, o, oh, është të më thirr. Më ka thirr një, tele, një femën. Ajo më ka thonë që është, jo është to e sulmu dikush. Edhe me nëzi ka shpëtu e të ikë. Shka ma shpejt atje. Një femën u sulmu. Aj që të shkruj, tash po ta shkruj adresën se ku është. Mos hezito iq, me demek gjuj me armë, vrasësit. Si ma qej Dave adresën, unë me një shkova atje. Wow. Që më që dishme që a la, su njëm të mujtë me gjithë vrasës se po. Kum shkua e kum vizitu qatë vendin që atje, farmën edhe këtë windmillën. Gjithmonë vrasës se të bëhen po dhe në mal. Une diçka e kum po që nuk është mirë. Oh, ka ra një lis rrugës. Pas ati aksidentit e kum pas. Më ka dhënë koka, po thot. Edhe s'kum dit kam me shku, po thot. Kum këshyrë, kum, kum dash me shku në malë, mos po muj me gjetë najkon këtu. Pak, a kam mërë naj armë në? Oh, e niva një vajzë të bërtit. Oh, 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 oh. Oh, oh. Bro, vrasësi që aty kalaj mërë. Gjërë mërë armën. Një mesazh i të panjohurit. Qa mërë ky? Hello, Zaza. Kush je ti? Hello, Zaza. Hello, Zaza. Por, kur ki armë në mal nuk tutesh, po... Oh, ku kena ardhë. Unë jam të të po ty, po thot, apo dojnë, apo dojnë me lujt. Fuck you, po i thon cheater. Duna me marrë një qels. Oh. Bro, what the hell is this? Ton ky zon. Zërë mërë. Nuk ka dosh me shiku shtëpin, na shton dikush brenda. Need scrap. Na duhen do scrapa. Crap, a? Pak, për çfarë scrap a ka fjalën, mërë? Ky veni ku ka braktis moti këtu. Besoj se scrapat mos janë te makina. Oh oh. Holy shit. Një kufum. Du na me shkujt David. Ah, valla Dave. Ah, Dave, diçka sa mirë, Davey. Bro, so po muj me. S'po po muj me kap ekranin, shikon e poshtë. Se më të mujt me kap. Pak atë qëtu nuk hinjam qanë kja. Oh oh. Kryt e thivit. Pas me të bëj me një thi. Kur kum hy brenda, s'kum gjetë asgjo. Vetëm një thik me gjak. Është ta dikush ka qenë këtu. Kur jem konë të shiku në përdhom, një silhuet është shfaq te dritarja. Ka qenë shpejt të shku të dera. Ja kom nis me bo panik. Një silhuet, e di qka. Oh, oh my God! O, familjen! Jem ndje shumë keq. Kom dita sha me thonë, më kanë qu diku. Me një dhomë të vogël. Shh. Oh my God. Bro, e thët me shtinin nonën. Ku jem më kështu? Po më kjo moll. Ku mos e amër mollën se molla bërbardhës është. Kjo mërë gjallë. Aja, po mund është me më dëgju? Hello? Ah, ajo është këtu. Ah, ajo është këtu. Kush? O, e di që është këtu, o bro. I kill you. Aha, në mutin. Ik se më lodha. Ajo është këtu, po normal pe di që është këtu. Po çfarë veni e? Ton ky zomë rëpt. Një the next, edhe një qels. Oh my God, vesh pak, okej, dhe me thonë qenë ka njëra prej atyre lojrave ta shipe ku duhet me gjetë ku duhet me gjetë sene, a din? Dhe me thonë qelsa e kësi sene. Se më të dit. Oh my God. E, fare erë, po vjen. Era, era. O, bo më i thot mishtinë më nonën. S'po s'ka sen këtu. Thash mos ka naj qelc ose naj sakic. Ej, mos din mër ti naj gjo? Naj qelc a naj sakic? O, qenë një derë. Ah, Okej, saki. What? Po të pas, opa. Po të pas ka faruem. Po ku qëfar muzik, nale mër këtë muzik. Okej, edhe një qelës na duhet. Besoj se qelës janë poshtë. Qelësi është. Po mër qelësi. Need hammer. Na duhet një qekiq. Aha, për që aty. Besoj se Pastaj kutina që aty Çelësi i funit qenka. E mos din, mos ke po naj çekiç be bro. Mëre Pak a jem konë që to po. Pa i rath. Bro, vesh pak. Duhet me pas. Mos ka pas që tu mërë në çekiç. Qy mërë Shqipat e mija, çfarë mendoni ju për këto? Çekiçi në tokë, unë të lyp çekiç. Hajde mërë ma shpejt. Ta për, dhe më thonë çekiçi për qëtu na duhet. Edhe na tash mujna me i këtu edhe. Pak, what? O, që çelësi? Bro, ku mi jet? Ku mi jet? Oh my God, oh my God, ku mi jet? Ok, mu dash shqipe me shty videon për me marrë çelësin që shpëshijat për muj ke me ngecë aty. Hajde ta shkojmë aty edhe ta hapëm Këtë farë dere. Një keypad. Sigur u konë të më këshyra i mu, po dhe nashta mos am shmend. Se një që kam kujtuar është se aty ka qenë një rrugë afër. Edhe shumë shpejt, kum shku aty edhe kum kërku ndim. Ma në fund, në rrugë, jashtë. Ora 3. Okej, që shpëshia ta los, kena shku me kërku ndim. Ju tha. Okej. Ta njerë shqipen që si raste. Oh my God, mropa! Oh, që shpangon se palaqo! Ka me shku mërë ka una mojt? No! Që shpangon, palaqo! Që aja e keshmje? Oh, më duket gabim. A jena mirë? Oh my God, ura prishet më duket. Bro, a e vrejtë shqipe qatë shenjën që na tha neve ona djath mos shkoni se është kinse gabim, a din është e ndaluar. U pas ka donë shka ona djath me shku për nonën. Dhe me thonë që tu, ka ona djath. A mu më tha është e ndalume. Edhe e di pse më ka thonë me qëllim vetëm sa për me më zonë. O, jem të po një makinë, stop! Please! Hello, please! Na, numër dikush! Ma në fund arrita me ika din. Të gjithë që kam ka ndodhë mu. Kom shku të stacioni policisë me po Davin. Për i kom tregu ati se që ka ndodhë, a më ka thirrë mu i qmendur. Edhe bikëshyrë se tem i ka tregu gjithë shka. Edhe më kanë qitë pi punës qatë dit. Pas që asoj dite po thot kur mo që kjo, që ky case, që ky rast nuk është rregullu. Vrasjet alo vazhdojnë në fort. Është alo një mbyc atje. Mas 20 vjete, ja ka nis do sene mu kriju atje, në Radford. Pun. Amo jo për mu. S'muj me arru në qatë dit. Ju të regu drejt që i që ke loja ka pos pak problem me tekst. Shumë ka pos problem me tekst. A din thjesht teksti i lojës, dialogi, nuk është përputh ka herë çka po ndodh në lojë. Po gjithsesi një loja e frikshme ka qenë. Këna shqipe për me lojën e tretë edhe të fundit. Loja e tretë apo e fundit shqipe të mija thirrat drejt shi bardh. Drejt shi bardh. Do me thënë, jo drejt shi kuq, po drejt shi bardh. Jacobi po thot, non, kur unë rritëm, e din se çka po do më bo. Një mut i madh. Nona po thot, çka po do me bo? Jacob, tregom. Jacob e po that, po du mu bo një doktor, oj mam, kur të rritëm une. Po du me shpëtu jeta. Jetat, jetat e njerëzve me konë në duart e mia. Ej. Pas jem konë me vjetë tu studiu, mos flejt shumë net, edhe provime që s'kan e, fund. E që është doktori me pi cigare, edhe alo po thot s'kam licencën, e, as klinik temën. Do me thonë, une doktor, po nuk kam klinike, s'kam sene. Mu më duen para, unë s'muj me jetu e qështu mo, si që ky veni qëtu. është një fshat që nuk ka doktora, as klinika, as një sen. Edhe nashta muj që ati unë me shku m'ja nis, qetë, as nuk ndërhyn shteti janë ai gjon po thot. Ata nuk pysin shumë, vetëm kanë qef mi trajtu njerëzit. Nashta është mirë me shku atje. Është një rent shumë i lirë, po thot qeraja atje, një shtëpi e madhe, muj me bo qatë shtëpin si apartment temin me shëndru në klinik. Nuk ka lidhje se si i trajtoj unë ata, po thot. Është me rëndësi se sa paguna. Qysh fitoj. Ma në fund, një shtëpi e madhe edhe rent i lirë. Prej nesër muj m'ja nis klinikës këtu. Ah, okej, okay, dhe me thonë që kjo është shtëpia. Klinika, që unë e kom e shëndru këto në klinik. Okej, okay, shumë terbe bro koka kjo shtëpi. Po kjo më. Pris. Bro. Na me sheku pak shtëpin. Një shtëpi, okej. Okay. Këtu banjo. S'u ka dosh mu loa në sen me bo me bro. Okej. Ka dosh me bo një dush. Mu pastru mirë. Tash dojna me blej ilaçe për mi trajtu po thot pacientat e mi. Përse që ka pacienta nesër. Ka flejn tash. Allah me tregu drejt që kjo shtëpia se shtëpia e Drakulës. E vampirave. Okej, me shku tash me flejt. Nesër, besoj do na vinë shqipe. Bro, qonë kjo zhurmë, pacienti i parë, fol me pacientin. Ah, folmi ta shumë se qa ka broja. Për problemi. Pacienti, hello, doktor. Ma në fund, jam shumë i shlirum që pas ka klinik të ky fshati jonë këto. A mund është lutem me më thonë be ilaçe për grip edhe koll. Për temperaturë edhe koll. Po, po, që vesh tash ti pi. Jepja medicinat. Ja. Ja, ku i kije. Bro, qëfar doktor mërë jam unë veç ilaçe mi dhonë, shko lajo. Bro, qëfar doktor vjen ai thot be mi ilaçet. Pa ilaçet mundet edhe vetë mi ble. Unë thash mos pe këshyri kështu, për shembull, ma gjata, din me këshyr. Mi thonë hape gojën anë kne me pyet qa ke hongër, te ke hongër, a din. Okej, s'ka lidhje qëtu me na me pare. S'un po muj po s'kam pare me i ble qëto ilaçet për pacientat e mi. Po kam qef m'ja nis mi bo ilaçet e mija unë për pacienta. Se qashtu muj me fitu ma shumë pare dhe nuk ma nin mu se çka i ndodh atyne. A ja bro, tash ja ke kajt nonën broja jem. Nuk mundesh mi dhon këtyne ilaçe qysh i maron ti se mundesh me i bon ilaçe që i mbyt. Okej. Tash pacienti i dytë. Fol me pacientin. Hello, doktor, mirëmroma, mirëmroma, tregom se çka ki. Jem konë shumë tu vjell ditën. A ki naj ilaç për këto? Po, po, që tash e marr. Jem konë tu vjell. A, po. Gripit paska ra. Oh, ja, kajta nonën. Ka i ndodhi më këti, a ka vdek? U, ja kom dhon ilaçet e gabume. Ka me bo mër tash, s'muj me raportu këto në polici se më kahet nona. Kjo është ilegale që kom bo, duna me e fshi trupin e ti te dhoma e mjek, e mjekësis. U, ai mi ka dhonë mu parat, kështu që ja kontrolloj edhe xhepat ma vonë. Që se edhe najkush si ky që shto vdesin, muj me bo ma shumë pare. Ah, bro, ja... Okej. I kena shtin friz, po thot Shqipa. Dini që e kena po një friz, ma ira që qëto? Ky friz i madh, kinse. Oh my God, bro. Tash me bo një dush, apet. Bro, ja, s'pe le as një mundësi tjetër, Shqipa. As një shans s'pe le me ik, po thot edhe xhepat e kontrolloj. Aj ku. Aj ku, ku, mër, bro. Jam shumë i gëzum po thot për nesër pacienta tjerë, që i bjen ma shumë pacienta ma shumë pare. Lem t'ja jap aty në po thot ilaçin e vërtet, një ilaç që rregullon gjithçka. Ilaç që rregullon gjithçka. Broja është të punu, para menoj Shqipe Jacobi i ka thonë nonës vet. Do fjallja ka thonë Po do në më bo doktor A nuk i ka thonë çfarë doktorë Shqipe se ka lloj lloj doktora. Pacienti tret Fol me pacientin. O, gjyshja. Ma be se gjynau këta me mytë be. Hello, djalë. Hello, zoj. Qysh je? Djalë Shumë o të më dhim kryt po thot që dy dit. A mund është me më mu, bre? Po, definitivisht një moj. Tash unë ta jap ilaçin e përgjithshëm, thirrët. Faleminderit shumë i dashur. Një goditje me çekiç po thot në krye, edhe ju nalët kryt për gjithmonë, nuk i dhem mo. Ah, hell no. Ah, kuku var mu. Po shia Shqipe broja u ka bo doktor i gabuar. Jo doktor. Qysh duhet mu kon? Ka për neve Shqipe. Tash s'ka me të dhim kryt më iq gjyshe. Kuku Ra gjyshe. A je e knaq tash? Tash mo ju ka kry kryt. Po më ne ju ka rregullu për gjithmonë. E kom kry për sot. A dhon ko gjapun që ke plaka, po thot. A në një dush. I djali në bos ka një të mirë që be që si doktor që po lahet çdo ditë. Që i bjen i pastër. Qa me bo me qëta trupat e vdekur? A me ja shit organet e tyne për pare? Hajde ta shojmë. Do me bon ky paret më dhaja. Lejna përsëri. Pacienti i katërt. O, të në ky njërë, e qa më ky, sa i madh. Hajso. Hajso. Jo, dak, qysh je? Mirë, mirë, ti? Jo, valla, s'jam shumë mirë, doktor. E, kam një problem, po thot. Nuk ka rëndësi se sa shumë ha buk, amo stomak jem është i thatë. Bro, pe di kush është që ky shif, është Kejso. Pëse që penif një atë youtuberin. Më thonë, s'ka lidhë po thonë se sa ha buk, pak a shumë. Stomak jem gjithmonë është i thatë, do me thonë, po, adin, i shprast. A ki na ilaç për këto? Do në më konë ma i kujdesshëm me këtë person. Nuk muj me përdor çekiçin ose na i gjomë me këtë person se ky që e merr vesh, unë jam i vdekt. E pi tham nuk ka ilaç për qëtë sen, ti jam unë po ta jap pak ushqim, okej? Edhe nisja për nesër me shku fitness. Faleminderit shumë, Duck, je ma i miri. O, sa i madhi, o, bro. Jep ja ushqimin e ti, po thot. Amo, që ato që i unë e thash, ky ma i madh sa ata tjerët. Kam i thonë, mër, shpageta. Bro, qysh më ky pja shpagetat? Unë e i kam favorite shpagetat. Oh. Do këtë këto nuk jenë ato e mytë. Oh. Jo, valla, i pas na dhonë veç ushqim këti. Ah, shife ti sa interesant, shife. Ti si kena bo sen. Po me bo apet një dush tash. U ka dosh me bli një armë me u morë me qëta njerës të mdhaj. Ah, be që më ka ikë qaj sot. Aj se nesër e nxojna një tjetër. E ka fjallën shipe për Casey-n që është shumë i madh me trup. I trash, i shëndush. Edhe për që do po thot një armë duhet për qëta njerës, kinë se me myt. Pacienti i pest. Oh, polic. Po edhe polici s'mund ta. Doktor, qysh po shkon klinika? Mirë, mirë po shkon zotni, ty qysh po të ecë? Mirë. Po shkon mirë. Ë, gjithsesi e kam një pyetje, qysh e ke marrë ti lejen me punu këtu? A mundesh me ma tregu lejen e punës? Po thot, jo, jo, jam të bo ajgare, nuk ki nevoj me bo atë sen. Unë e kom marrë këto vetëm për një problem me kom që e kam. Të ty kom të mija janë të më dhimë shumë, a ki na ilaç për këto? Po, e kam një ilaç. Që shka shtri unë në shtrat, e kam një ilaç, një shërim të përgjithshëm për këto. Faleminderit shumë. Bro. Oh my God. Këtë e dhuma, bro. Mos më thuj që kam ja prej kom tash. Që që shpo rri polici. Zotni, më lejo të ti rregulloj komët, okej? Vetëm pak jem të ti ndryll kështu me dorë edhe në rregull është, okej? Ko me ti thuj tash. Ë Pi tham, zotri polic, i shkon mirë me ma këshyrë letër njoftimin mu. Po, tha ja komon tjetër. Oke. Pi tham, lem tash të të shliroj për gjithmonë. Ta ko marrë edhe armën tash, hajde ta kryjmë na tash këto. Me që kiq. Ja kom thuj dy komt me që kiq. Qka me bo me tën këta trupa, po thot këtu. A mi hek mi zhduk? Nuk muj me rreziku, se në që se u më ka policia, se duhet nashta alo, jo, po thot, nuk muj me rreziku, se më kapin. është në rrugë tjetër që shme bo pare, po thot me këta. Muj mi shit organet e tyre për pare. Pa njerëz që paguajnë. është ma e mirë kja, muj me marrë pare të mira. Okej, hajde ta bëjnë këto. Mos me lon me na shku dëm. E me këta trupat e tyre çka me bo tjetër? Nashta muj me bo mish prej tyre. A mos ka ndaj restaurant që të ofër në këtë fshat? Nashta muj me ja nis një vend që tu me hop një restaurant të ri edhe mi përdor këta si mish për pleskavica në hamburger. Devil in White. Dreqi në të bardhë. Dreqi në restaurant. Do me thonë shqipe një loj shumë dark, ekstrem dark. Do me thonë dreqi në të bardhë që ke i bjen. Se dreqi nuk është veç i kuq ose i zi, po i bardhë, sikur njeri, na që jena të bardhë. Kështu që po, një loj shqipe shumë e frikshme kështu në atë aspektin e kuptimit edhe punës, qëllimit, po gjithsesi kjo ka qenë loja e tretë. Tregoni shqipe të mia në komente se çka keni menduar për këto. Like, comment, subscribe edhe cila lojë ju ka pëlqyer më së shumti. Bye bye.